Do lidhemi me njëherë me kishën e Beltojës në Shkodër dhe kemi edhe të ftuar do Mark Pashkja me të cilin do të diskutojmë në lidhje me simbolikën që ka festa e Pashkëve për besimtarët e krishterë, por edhe për gjithë njerëzimin. Përshëndetje. Ju përshëndes përzemërsisht, gëzuar për shëndetje Pashkën. Gëzuar dhe për ju, faleminderit që gjetët kohën të ishit në Report Televizion. Ndalemi pak te simbolika e kësaj dite të veçantë. Jemi praktikisht në zemrën e krishterimit, në zemrën e asaj që ka kisha katolike predikon Pashka e Zotit, gjallja e Krishtit. Praktikisht në këtë moment, në këtë fest, zënvën e gjithë zënafidha e mesajët të krishterë. Ngjallja e Krishtit është vërtetimi, konfirmimi i hyjnisë së Zotit, se Jezu Krishti është vërteta, se Jezu Krishti është jetë dhe është ai që duhet besuar. Prandaj ndisur nga kjo e vërtet esenciale dhe themelore që ekziston brenda krishterimit, buron edhe gëzimi edhe hareja e kësaj Pashkë që sot gjen gjithë besimtarët katolikë kudo në marrë botën, kuptohet edhe në Shqipëri, pranë familjeve, pranë krentimeve dhe në një atmosferë të shenjtë dhe festë. Më bëri përshtypje mesazhi i im zot Arjan Dodaj, një mesazh i cili kishte edhe përmbajtje shumë të fortë. Përse është e rëndësishme që të flasim për aspektet fetare, por edhe për aspektet shoqërore dhe sociale që na prekin pothuajse të gjithëve? Patjetër, ajo që im zot Dodaj ka theksuar fuqishëm në mesazhin e tij përballë një ndër dimensionet themelore të krishterimit dhe vetvetes e kishës katolike. Kisha katolike nuk është një trup i jashtëm i shoqërisë. Ajo operon, vepron dhe jeton për dhe në shoqëri. Prandaj gjithë ajo që buron për i Krishtit, buron për i krishterimit, duhet gjej atë aplikimin e domosdoshëm në shoqëri. Sepse vetëm një shoqëri e cila bazohet në vlera që pranojnë Zotin, që bazohet në dashurinë ndaj Zotit dhe të afërmin, ka kapacitetin e domosdoshëm për të bërë progres dhe për të ardhur në ndihmën, takim gjithë ato në shtresave, të cilat jo vetëm thjesht janë marginalizuar, por janë themeli i progresit social, ekonomik dhe shoqëror. Zoti Pashkja, duhet ndalim pak edhe tek situata aktuale, pra ka patur disa ngjarje të rënda, të cilat kanë tërënditur jo pak opinionin publik, njërës të cilat kanë patur probleme të shëndetit mendor, por gjithashtu edhe aspektet të tjera që lidhen me ekonomin, largimi të rinjve, cili është mesazhi që ju keni për të gjitha persona të cilat në një farë mënyre kanë bërë edhe mëkate, pasi kanë bërë edhe krime? Që duhet theksoj përgjësi është që këto festa, pavarësisht situatën aktuale apo specifikët të cilët kalon shëshëria, duhet jenë një burim i mirë fill të reflektimi për gjithë paparjashtim. Duhet jenë për të krishterë, po për çdo person që është pjesë e shëshërisë dhe lunë një rol në shëshëri. Dashuria duhet të jetë ajo që ta karakterizojnë si edhe bazë të personit e cilët duhet të triumfojnë përgjësi mbi egon personale. Përsa e përket duke bazu dhe të ajo që është qëndrën në themel të figurës Krishtit, Krishti në këtë bot ka ardhë për me dënu mëkatin jo personin, ka ardhë me dënu mëkatin dhe jo mëkatnorin. Prandaj, urimi, mesajët dhe përcjelja një në qoftë për të gjithë njërës që legjojnë këtë mesaj që janë pjesë në mënyrë direkte apo indirekte festës e Pashkëve që kjo dritë e cila buron nga ringjallja, kjo triumf i jetës një vdekje që është tipike e krishtinimit, shoqëroft dhe qoft burim frymëzimi për të bërë secili, në atë vogën e vetë, në atë misionin që është besu, pa dallim pjesën e ti, veprën e ti dhe misionin e ti. Duke duar kaloj edhe te simbolika, kthehemi pak përsëri te Pashkët, simbolika dhe disa simbole të rëndësishme, një prej tyre është veza. Përse? Ta sjellim pak për publikun edhe në formë kurioziteti. Pa tjetër, veza dhe jo vetëm, faktikisht festa Pashkëve mbartë në vetë vetë disa simbolika dhe banë vetën disa simbole. Kryesisht veza në vetë vetë ma shumë sa së kusht tjetër përmbanë dhe ka atë simbolin e jetës. Nëse flasim edhe nga pikpamja, po themi këshu biologike, gjithë dim që edhe nga njësia veza është një qeliz. Qeliza në vetë vetë është baza e organizmit, baza e jetës. Pra nëj, kërështen që në shekujt e parë kanë pasat urtim, editorin që pikrish në vezën në këtë triumfin e jetës, në bazën e jetës që të shikojnë triumfin e saj. Pra ndaj, në përgjësi, veza e kuqe, në gjyra kuqe buron nga gjaku i dardhën i Jezu Krishtit, dhe të thot që këtë gjak ka pagu, është pagu për jetën tonë, për çmimin
një jetë të lirë në Zotin dhe të bazuar në vetvete. Por jo vetëm veza, praktikisht janë disa nga simbole të ndryshme. Fatmirësisht në Shqipëri kemi rrit edhe brenda familjeve katolike këtë simbolin e thyrjes së vezëve tash në darkën, në drekën, falni, në drekën e Pashkës ku hahet edhe bekumja. Dhe pikërisht në këtë shikohet jeta, sepse në fakt në vetvete krishterimi ka një këtë dimension themelor që nuk shikohet thjesht dhe vetëm si një besim apo thjesht si diçka që duhet të mbush brenda njeriu atë nevojën për të besuar në diçka. Krishterimi në vetvete është identitet. Krishterimi është të jetuarit në të vërtetën. Prandaj, nëse ti dëshiron jetën, Pashka transmeton i këtë mesazh. Dhe veza dëshiron të bëhet ai simboli i cili i orienton të gjithë njerëzit që të jemi njerëz të jetës, dhe jo të atyre që ndoshta kanë tendencën ta zhvillojnë apo ta eliminojnë jetën. Po vim drejt fundit të kësaj interviste, edhe një mesazh në fundi që ju jepni gjithë besimtarëve, por edhe shqiptarëve. Kam dëshirë të uroj të gjithë besimtarët katolikë, të gjithë besimtarët krishterë, kudo që ndodhen, zhuar për shëndet Pashkën. Në Krishtin, dritën që nuk shohet kurrë, qoftë forca dhe besimi për të kaluar çdo lloj vdekje në një farë mënyrë që na shoqëron, sepse çdo sëmundje, çdo problem, çdo ankth, çdo situatë nevoja që kalojmë është një vdekje vogël dhe në Krishtin duhet të jetë ajo forca, shpresa dhe besimi që vdekja nuk ka fjalë në fund për jetë. Dëshiroj që zëri im shkojnë në mënyrë të veçantë tek të gjithë smurt, tek pleç, tek braktisurit, tek gjithë ato njerëz që janë, po themi ato shtresat më në nevojë, gëzuara për shëndet Pashkë. Zoti Pashkë, faleminderit shumë që ishit në Studio Live, kënaqësi vërtet që ju kishim në këtë edicion informativ. Faleminderit. Kënaqësia ime, ju përshëndes, gëzuar Pashkë gjithë. Faleminderit.